Ansambli artistik Skënderbeu festoi 50 vjetorin e krijimit me një koncert gala në teatrin Andon Zako Çajupi, në skenën ngjitën artist korçar, të cilët kanë performuar ndër vite në këtë ansambël. Kompozitori mirënjohur, njëkohësisht edhe drejtuesi i këtij ansambli, Josif Minga, me një kontribut mjaft të madh dhe të rëndësishëm ndër vite, ka treguar emocionet e mëdha që përjeton në këtë 50 vjetor. Kjo është një rrugë tim goxha i gjatë, kemi me shumë artistë të njohur, me shumë artistë në formim, me shumë talente në përgjithësi që janë përpikur ti mbaj, ti grumbulloj, ti testoj, ti vë në punë, sepse çdo gjë vjen duke u përgatitur sidomos mbas festivaleve folklorike. Dhe efektivisht mund të them që edhe unë kur e kam filluar, mbas të nderuarit Pavla Shova, e kam marrë si 25 vjeçar dhe urita dhe bashkë uritëm me të gjithë kolektivin, sepse ishim me të vërtet talentuar dhe krijuan emra me të vërtet shumë të vyer, që nga Afrodita Zonja, Mjalla Zallemi, Gjersu Lioti, dueti Theodori Vangjeli, Eli Fara, Lazarella, Mjozo Paraveli, etjera, etjera, kështu që u bë një mas kaq kompakte dhe kaq e gjerë, sa që me të vërtet sot jam krenar që ky 50 vjetor ka pasur, do më thëmë, produktet e veta. Minga nuk haron të kujtoj edhe ata që nuk jetojnë më, të cilët i kanë dhe vlerë e frymë këti ansambli. Po nuk u këthyë koka mrapa për ata që nuk janë, për të respektuar për punën e tyre, unë kam pasur një nga talentet me të vërtet që e mora dhe e ngrita. Ishte në Vrusnure, Lulushi, që me insistimin tim, se deri atëre paka shumë kabaja, ajo forma karakteristike e klarinetës, ka qenë në një fazë tradicionale. Unë e lëviza pak më shumë, dhe që në momentin që doli, jo vetëm veçoj Lulushin si interpret, po i dha një dimension të ri dhe vetë stilit dhe zhanrit kabas. Në vazhdim presim që kjo traditë vazhdoj. Dhe unë jam i kënaqur shumë veçanërisht me vallet që e kanë prurjen. Sot nuk kemi valltar të moshuar, i kemi të gjithë të rinj. Jam i prirur që instrumentistët të gjithë njëjë më shumë të pasurojnë. Siç mund ta shikoni, kemi edhe moshat më të rritura, po kemi edhe talentuar të rinj. Po kështu dhe me këngëtarët, gjithë njëjë më shumë presim që të vijë avangarda e re, ta përqafoj pikërisht traditën, sepse në fundit nuk është nacionale kultura, është përfaqësuese, është kombëtare. Ansambli artistik Skënderbeu është krijuar në vitin 1974 si ansambël profesionist. Në fillim, njihej si ansambli 24 tetori që përkonte me ditën e çlirimit dhe më pas u emërtua ansambli Skënderbeu. Të parët që kanë punuar me ansamblin kanë qënë Gjergji Pema, Gëzim Kaceli, Angel Tërshana, të cilët e përmirësuan cilësin artistike. Ish drejtori Pallatit Kulturës në Korçë për gjatë viteve 1978-1991, Hasan Maloli, i ftuar në këtë eveniment, tregon fillesat e para të lëvizjes artistike. Lëvizja artistike në Korçë bazoi kryesisht në grupet amatore të qendrave të punës dhe të shtëpive të kulturës në fshat. Vetë shtëpi e kulturës në qendër të qytetit kishte grupe me veprimtari të përherëshme, si që ishte kori lira apo orkestra sinfonike, që mbartënin elementet kryesore të lëvizjes artistike, edhe skenike dhe koncertale, dhe grupet artistike të rrethit të Korçës uftuan me 1975 të bënin një turne në Kosovë. Kjo nxiti drejtuesit e atëhershëm
institucioneve të kulturës, që të formonin me elementet më të mirë të këtyre ansambleve të shpërndara në qendrat e punës, bile dhe në shkollë dhe muzikës dhe në fshat, dhe u krijua kështu ansambli artistik, i cili mori emrin 24 tetori, në përkujtim të ditës së shtirimit të qytetit. Mbi këtë bazë organizoi një turne shumë të suksesshëm, ishte herë e parë që shkonim në Kosovë, dhe kjo i dha shkas që ky ansambël të krijojë mundësi për të qenë i përhershëm, edhe pse është amator. Përvoja ishte që edhe pse me amator orkestra simfonike apo kori lira vazhdonin jetën e tyre artistike në mënyrë të vazhdueshme, kështu që Korçës i dinte si detyrë të organizonte edhe një ansambël artistik të kësaj natyre. Shkas për konsolidimin e ansamblit Skënderbeu u bë rezultati mirë i arritur në festivalin e Gjirokastrës më 1978-ën. Shkas kryesor që ansamblit të konsolidohet në të gjitha komponentet e vetë si artistik i traditës, i këngës dhe i valës, u bë rezultati mirë që arriti grupi Korçës në festivalin kombëtar të Gjirokastrës më 1978. Fill pas atij suksesi, Shtëpisë Kulturës, atëherë isha drejtori, ju kërkua që të organizonte ansamblin për të bërë një vizitë për herë të parë në viset arbëreshe. Pra në Itali, kështu që kjo nxiti organizimin e një ansambli cilësor. Kuptoj, do vinim në vendet të cilat për nga natyra dhe për nga tradita ishin kërkesa, po edhe për faktin që duhet të paraqesim një traditë dhe ne të rikrijuar ishtas. Kështu që u thirrën artistët më të mirë që ishin. Për shembull, më mend të ka erdhur Gjergj Subjoti, ka ardhur Mjavaj Zalemi, tenor të klasit parë, përveç grupit artistik vokal që kishim në Pallatin e Kulturës. Ka qenë instrumentist shumë të mirë edhe të traditës, pra të atyre që ishin në formimin e sazeve të Korçës. Dhe pastaj dhe grupi i ballit. Ne patëm ndihmë edhe nga një koreograf i shkuar i Tiranës, Femisha Qiri, veç koreografëve të tjerë që na binin dhe kjo nxiti që edhe ne të krijonim fillimet e koreografisë në këtë punë. Pra ne përgatitëm për shkollë edhe Ali Belin, edhe Bardhi Pojanin që drejton sot bile edhe një tjetër, Dimitraj Demiri, i cili punoi gjatë për folklorin që nga shtëpia e pionerit. Pra krijuam mundësinë që të krijonim një vazhdimësi në përgatitjen edhe të artistëve të skenës, por dhe të koreografëve për katërsh që do punojnë. Ky ansambël e krijoj pastaj natyrën e vet me disa turne. Ansambël ka funksionuar duke dhënë shfaqje jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë tij. Të gjithë këto element të kulturës e traditës së pasur folklorike janë prezantuar denjësisht në spektaklin e 50 vjetorit. Artistja korçare me zërin e mrekullueshëm Eli Fara ishte pjesë e spektaklit në Teatrin e Qytetit, duke e performuar këngë të cilat e rikthyen pas në kohë. Ajo premton se do të rikthehet në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi me një koncert recital. Tani me thënë të vërtetën, jemi larguar shumë nga këto lloj koncertesh, edhe më ktheu pas në kohë, kur isha 16 vjeç, dhe unë u futa në zemrën e ansamblit Skënderbeu me muzikantët mjeshtra nga më të mirët, profesorët Pavlo Shola dhe Josif Minga, dhe kemi realizuar, fillua me dy këngë, dhe pasaj repertori shkoj dhe u zgjerua jashtëzakonisht shumë. Ishte nostalgjik një natë. Mu duk vetja edhe një 16 vjeç, kur dilja në këtë skenë. Por, këngët janë shumë të bukra. Këngët që janë krijuar në atë kohë, janë të vërteta. Mënyra se si ka sjell profesor Josif Minga me një formacion kaq të bukur, e bëjnë të veçantë. Tani do ishte një mrekulli që unë të kisha një koncertin tim, fillim barim në këtë skenë, ta filloja nga Korça. Shpresoj të realizohet. Profesori është këtu, muzikantët janë, kështu që këtë kam në plan.
Artan Bakia vjen nga Gjakova, si i ftuar në mbrëmjen gala të 50 vjetorit të ansamblit Skënderbeu. Bakia tregon se Gjakova dhe Korça janë në një distancë të largët fizike, por janë aq të afërta artistikisht, sa për të është e pashpjegueshme kjo ngjashmëri mes tyre. Emocionet për artistin kosovar janë të mëdha, ndërsa shprehet se ndihet i nderuar që ishte pjesë e këtij spektakli unik në Korçë. Nuk vi thjesht nga Kosova, vi edhe nga Gjakova, që në fakt është një lidhje shumë interesante organike me Korçën. Është pashpjegueshme distanca e largët fizike, mirë po artistikisht janë dy qytete gojat njëjta. Ishte një nder, një respekt të jem mysafir në këtë jubile, i cili është gjysë shekulli, është pak para se të lindun, edhe jam rritë me muzikën e këtë ansambli, me këto mjeshtet mdhej, e posaçërisht me këtë krimtari që dëgjuam sonte. Thjesht jam me plot emocione edhe i nderuam që ishte pjesë e këtij manifestimi, që po them është diçka e rrallë. Edhe uroj shumë e shumë vite të tjera për ansamblin Skënderbeu edhe për gjithë artistat korçar që janë unik në mbarë shqiptarinë. E kam pjesë timen për shkak se thash është një lidhje organike shumë interesante, edhe gjatë gjithë jetës kam performu këto këngët korçore, kam përcjell krimtarinë korçore me vite, sidomos krimtarinë e ansamblit Skënderbeu, e cila ka qenë një ndër krimtaritë më të bukura, ta them ashtu, edhe më personifikuese të muzikës autoktone shqiptare. Arsen Nasi është rritur në skenën e teatrit të Korçës. Ai është djali i instrumentistit Agron Nasi, ose Gimi Velës, siç e njohin të gjithë. Megjithse jeton e punon në Greqi, në këtë 50 vjetor të ansamblit artistik Skënderbeu, ai nuk ka munguar duke performuar në Dajre edhe në kujtim të babait të tij. Isha shumë emocional sepse nuk është e lehtë të shikosh babain tënd në ekran edhe të biesh me të njëjtin emocion. Sepse ansambli Skënderbeu për mua është familja ime. Mua më merrte babi i vogël në të gjithë provat edhe në të gjithë ku shkonte ansambli, më merrte me vete, edhe unë ndiem që jam një djal i këtij ansambli, se unë u rrita me ansamblin Skënderbeu. Janë ca emocione që nuk mund të shpjegohen. Janë emocione që sepse në këtë teatr unë isha i vogël edhe unë u rrita. Edhe kur shkel në këtë teatr mua më zet një emocion shumë i madh. Do të thënë është diçka që nuk mund ta shpjegoj me fjalë. Publiku nuk e pris një, se të shumtë nga publiku edhe me një që kur isha i vogël kur dilja në recital këtu me Lindita Theodore me të gjithë, po sa dola që pam edhe babin në ekran, edhe kur dëgjova ato Duart Kotiti, unë isha një, nuk ishte diçka që nuk e lërsoj dot. Ansambli Skënderbeu vjen me gjysmë shekulli histori e traditë, me artistët që janë rritur e formuar pranë këtij ansambli në drejtimin e figurave më të njohura të qytetit të Korçës. Ky ansambël ka prezantuar edhe një herë traditën e pasur folklorike me lloje të zhanrit instrumentale, po ashtu edhe koreografitë ndryshme, veshjet, zakonet dhe ritualet e qarkut të Korçës.